Mira besimtarë ortodoksë janë drejtuar mes natën e mbrëmshme kishës së Apostull Pavlit dhe shënastit në Durrës për të pritur zhvillimin e meshes së shenjtë dhe për të dëgjuar lajmin e ringjalljes së shpresës dhe shpëtimit. Edhe një numër i lartë qytetarësh të besimeve të ndryshme nuk kanë munguar gjatë zhvillimit të ritualit të përvitshëm që lidhet me ringjalljen e Krishtit. Mesha e shenjtë zgjati deri pas mesnatë dhe sipas traditës, të gjithë besimtarët u bashkuan për të uruar ringjalljen e Jezusit. Ringjallja e Krishtit është një mesazh shpresë dhe besimi për të gjithë njerëzimin. Duke u lutur për paqe, mirësi dhe harmoni në familjet e tyre, besimtarët ndezën qërim për të marrë bekimin e Zotit. Sipas traditës, nuk kanë munguar edhe vezët e kuqe, një nga simbolet më të spikatur të kësaj feste. Pashka është një nga kremtimet më të mëdha të ortodoksëve. Ata risjellin në vëmendje ngjarjen e madhe të ringjalljes së Jezusit të Nazaretit 3 ditë pas vdekjes së tij në kryq. Festimet e Pashkës nisin me meshën e madhe të së shtunës mbrëma dhe përfundojnë me drekën tradicionale të së diellës. Urimet për më shumë begati dhe dritë në zemrat e besimtarve nuk mund t'i mungojnë kësaj feste. Krishti u ngjall është refreni i kësaj dite festive, i cili shpreh një zërin nga të gjithë besimtarët, duke trokitur vetën e kuqe të Pashkës, që simbolizon gjakun e Krishtit.